Ishtë futbolist i kombëtares, tani... Klodi Anduro, një emër i njohur i futbollit shqiptar, nis një aventurë të re jashtë fushave të gjelbra të futbollit. Ishtë mesfushori kombëtares shqiptare, është bërë pjesë e reality show më të ndjekur në Shqipëri, Big Brother Albania VIP 3, për të treguar edhe dimensionit të karakterit të tij përveç talentit në fushën e lojës. Po futem brenda shtëpisë së Big Brother për arsyen më kryesore që vajza ime Deana të jetë fansja ime më e zjarrt dhe ajo të jetë krenare për babain e saj. Klodi Anduro që pas tërheqjes ndërmori karrierën e trajnerit, kishte mbetur pas skuadër, por në fund ai pranoi të bashkojë ekipit të Top Channel, teksa pranoi dhe ofertën tunduese që ju bë. Futem në Big Brother VIP Albania sepse në këtë merkatë të janarit ofertën më të mirë ma ka bërë ekipi më i fortë i Top Channel. Klodi Anduro në këtë mënyrë bëhet ish futbollisti i dytë që merr pjesë në Big Brother Albania. Në mbrëmjen e së shtunës kur nisi rrugëtimin e tij ky program, hyri në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe ish futbollisti i Partizanit Gabriele Mezini.